Thot Imam Gazaliu, Allah i mëshiroft, nëse do të më hipshte mundësia me zgjedh a një pehar të arit mirë pa përkohshëm dhe një pehar me dalje e dhejut mirë përhershëm, do ta kisha zgjedh këta që ka e dhejut vetëm sa është përhershme. Edhe është vërtet, e ke po, se njëri sa do që ka pasuri dhe gëzon shumë të mira në këtë dunja, vetëm njerë nëse i shkon në mend se ky njeri ka me marr fund, disi mërzitët, disi nuk shton zemër mas kësaj. Mas i pas ka fund kjo, s'pon knaqka. Mirë po në anën tjetër, ne na besimtar besojmë i botën tjetër, xhenetin, ahiretin, ajo procesi që është, ajo është e real. Kjo vetëm është një fat trajnimin këtë dunjë. Kur ta mënosh ata, vallahi e përparësia saj. Bele që unë po va them të vërtetën, për shpalosin një të vërtetën temën, kur janë ka një vogël unë, si sot kujtohet, gruaja e axhës tim. Jam koli vogël, nuk i dia 5 vjet apo 6, 7. Ma ka thonë një sen në lidhje me besimin. Era para pa të ndëgjuse, më ka thonë, ne musliman kena në botën tjetër, kena me jetu në xhenet për gjithmonë. Ama i vogël jam konë. Që kjo fjalë më shfiksu në kokën time, pre atere, unë e kam pas shpresat mëdha mas kësaj fejës. I vogël duke konë, a i kam pas 5-6, që kjo mu më ka motivu mua, edhe ma me zgjedhë rrugën e Allahut. Si sot e moj men, nëse s'kam përfitu kur gja prej asaj, vetëm që kjo, ka njerë tha me kam obligim asaj gjithmonë me uru dhe mi bëj dua. Edhe që kjo është, kur ta menojsh, për gjithmona, me jetu, për gjithmonë shëndet, për gjithmonë lumturi, për gjithmonë urime, kur vujtje mërzi dhe brenga, e valla ja vlen mu lodh, ja vlen mu raskapit, ja vlen mu gjersut, ja vlen zdisar mu qunë sabah, ja vlen sakrificë dhe flim. Kur ta menojsh, për herë. Edhe gjithmonë ka njerë këmë kujtuat kjo fjallë e këse grujës raqës, tham, Allah e shpërlet me xhenet. Se që kjo fjallë shumë ka lanë mu, edhe mbresët noja, edhe më ka motivu dhe shtyre, që gjithmonë me lakmu rrugën Allah Gjeleshane. Fjallë e thjesht, së më kalzua jetë hadith, thjesht, musliman, botën tjetër, gjithmonë, kur s'kan me vdek. I vogël kanë pas, a 5, apo 6-7, mirë po, kanë diku. Edhe ndukujnë këto gjanat të thmit, andaj dhe tash juftoj dhe juve, kene vla dhe ju, thmis juve, ka tonë, për xhenetin, që ka të mira atje, ka pallate atje, ka gjelbrime atje, atje nuk ka smundje, nuk ka mërzia, nuk ka brenga, është mirë, ha? Jo rasisht, Abdullah ibn Abbas ka qenë djali i vogël, thot Rasulullah duke qenë princ voglem ka këshilluar me disa porosie. Një tjetër, njën nga selefet, tash nuk më kujtohet emri i tij, thot kur kam qenë i vogël, dhe një ruzosha natën e shija dojen tem, kur shosha të daja musafir, falte namaz natë. Më afronte më thoshte, thuaj o nip, para se më ra me flet, Allahu më shikon mua, Allahu më shikon mua, Allahu më shikon mua. 3 herë. Këta e kanë vepru, thot 10 herë apo 20 herë apo një muaj. Pas një muaj më ka thonë kur ka taku, thuaj këta 10 herë. Allahu më mbikëqyr mua, Allahu më mbikëqyr mua. Edhe kështu ka vazhdu, thot, derisa e kam kultivuar në zemrën dhe në shpirtin tëm, edhe është ka qenë e pamundshëm une me bë një gjuna po gabim. Jo që s'bëj gjuna, kam bë, mirë po, ndryshe ka qenë. A, vedia ime më ndryshe. Kjo më është ngulit në kokën atina fëmijës, Allah më shikon, më zvjedh, më shaj, mos e fëndo dikan, mos e prek madhen që tërkuna. Është mirë, jo princ vogël fëmijët e juve, këshilloni me fjalë të mira. Gjithmonë kujtoni xhenetin, ahiretin, se kjo le gjurma të mëdha.